Cilën betej fituam ne demokratët këto 8 vite? A e dini ju sot janë akoma 10-300 djemtrimat lezh në procese politike në Tiran dhe kush nuk pyet për ta? A nuk premtoj, a nuk shpalli kryetari mbrojtjen e votës si premtimin dhe zotimin e tij më solem? Po çfarë mbrojtje i bëri votësa, i më thoni ju mua, në Peshkopi? Çfarë mbrojtje i bëri votësa në zgjedhjet e 25 prillit? Përkundrazi, me 25 prillit Edi Rama vodhi dhe plaçkiti vota dyher më shumë se paku se në 2017. Po pse? Se dinte me ka kishtë bënte. Sepse nuk e vinte kërkund kanar. Po pse mu vuaj në hesap? Kur me datë 27 prill në vend se tëftonte demokrat të lesh dhe të mbarë Shqipërisë në Tiranë për të përballë me dhunuës të vos lirë, me ndonëte për karrigën e ti, se si të filonëte zgjedhjet në parti, nga friga se po i karrigën e ti. A shua po jo?